Sot pritet të arrijë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës edhe biznesmeni me prejardhje nga Kosova, miliarderi Xhorxh Bishkulla. Sipas informatave që kemi, biznesmeni do të qëndrojë në Prishtinë dy ditë dhe gjatë këtyre ditëve do të takohet edhe me ndërmarrës lokalë, në mënyrë që të shkëmbejë informata lidhur me. Xhevrije, hala flejt ata, oh nonën e demelave atyne. Çka u bo bre Bajram, çka ki? Qy bre çka u bo? A e din që tash fillon kampionati botnor në futboll, a e din ti? Ja, s'di sen pse? S'di sen, apo? Ti s'kur me pikë pi Marsi, ti sen s'din, apo? Sen s'di pse çka bëhet që ja nis? A të ka ra me dalë në dhomë ditës, a je kon në dhomë ditës? Të a? Po, më që si më konë ka 3-4 në ditë, 5 hera, 6 ta fshiju në këto, pse? Mirë, e nderuar, Po. a të ka ra me po një kuti të vogël të zezë, një kuti? Kuti të vogël të zezë, Po, që një të kuti të dhoma? vogël, po. A kuti, a për televizor e ki fjalën a? Qyre e nderuar, ma i madh është retrovizori i Renault teme se qaj televizori që pi thu ti e kuti që pi thom une. A ti që s'po kam çka me po. Ja nisa me shiku një ndeshje, menova që është futboll, këqyr, këqyr, kërka topi, s'pasha top, veç do pika të vogla. Dhe thash atletika ka. Po. Thash hajt këqyri atletik. Këqyr, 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 kthejshin te nalt, s'e disha pse po kthejnë, çka po bojnë. Kur më thirri ky kojshia poshtë, shkova, hajde ha me këqyr fa futboll. Thash që që është topin, thash e paskan këta? Po. Me atë kojshia, po dhe fa futboll po lojnë. Thash jo bre aty televizori jem diçka, u mundova me ja përzi, rryma dobt, kështu thash pa nalt s'ka top hiç. A di çfarë hajvani rosh për atina? Be Bajram, hajt se bo diçka, a ki naj farë plani për këtë puna? Me, me bo, masi veç Po kështë çfarë nervozu. plani oj Xhev, çfarë plani, vet më ka met krejt shpia, vet, një bytyq, veç një Bajram ka met këtu. Kush s'kqyr me nimu në këtë shpi, presin prej meje. Ata menojnë që edhe televizorin do të m'ja blej une. Në orën 10 ju kom thonë mbledhja, në 10.00. Në gjumë. A, mbledhja familjare sot ku ka. Materialet e gatshme. Po. Këto e bojnë veç njerëz e këqij, ata janë të këqij. Ja, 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 Bajram, nuk jam bash të këqij. Nuk jam bash të këqij, qysh po thu ti. Mendimi jam i pavarur, Bajram, mos më këqyr qashtu, se Që Xhevrije, se ti paske kriju mendim, apo, a ka mundësi Xhevrije mi lonë qata kumpira edhe shko qatje në dhomë rri e pavarur. Na jem tre vllazni Jetojmë me një shpi E kur ta ndryshe jem Po zemrën mirë e kem Tre vllazni Njoni tjetrin fort e duj Po shumë zor e kuptuj Se kështu e kish jeta Me probleme t'veta Tre vllazni Tre vllazni Si tre azgona Ura t'fort Si bon mo nona Ura t'fort Po jo për push Ty të fort Po s'po për push Bajrami se fal Se ja për krejt dynjan Besimin po me rop Tallavanis nuk ja ru Tre vllazni Jemi me mjekësi Se ndron as për dashni Të të qahën veti Lumë ta ta për veti Tre vllazni Tre vllazni Si tre azgona Ura t'fort Si bon mo nona Ura t'fort Po jo për push Ty të fort Po s'po për push Tre vllazni Okej, veç të këqyra atë kum kuptu mirë. Do me thonë, ti Bajrami, po don që unë me lonë fakultetin, me gjetë një punë, me, me marrë një kredi, veç që s'tina me ja ble një televizor, që ky me mujtë me pa topin mirë të futbollit. A, a e kum kuptu mirë, apo? A përfundove koleg? Po. Le ta sqaroj. Unë po them, nuk ki nevojë me lon fakultetin, po ne si familje do të mu organizu me kursy, mi pas shpenzimet ma të vogla, se qysh ja kemi nisë na kështu deri në 2032 na televizor s'u mblejna. A u kuptum? E, tani ju mu knaq ju tre tu këqyr futboll, e rrogën Xhevrisë m'ja ul. Jo, valla. Kjo nuk vjen shprehje këtë pikë fshije menjëherë Bajram aty qysh e ki shkru. Shoqa Xhevrie, po na dëshpron shoqa Xhevrie, ku është ndjenja kombëtare Xhevrie, ku është flamuri, ku... Çka janë more këto pallavra, çka ndjenja kombëtare pi rrogën prej 300 me 250. S'ka shanca, hiç hiç kurqysh, s'vjen shprehje. Jo 250 Xhevrije, 200, 200. Uhu, jo, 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 s'ka shanca, hiç. Gjithë ditën laj, fshi, krejt punë bëni, plus me ma ulë rrogën jo, plus duhet mi t'i duru shuplakat bothve kacilna. S'ka shancë. Atëhera, i nderuar Besim, i nderuar Blend, e nderuar zonja Xheva, mos e vetëm e ceke, domethënë, shuplaka ime në bothën tone, unë publikisht po tërhjekna, po tërhjekna për këtë vit fiskal. Tash e tutje, unë nuk do të mshoj bothëve shuplakë. Sakrificë shumë e madhe, a? A e netët, a e netët. Kadal Bajram, kadal veç pak, kadal, se kurgjo s'jam ka të marr vesh. Çfarë liste ke bo qaty? Ti normal që nuk merr vesh, se ti s'menon me tru. Ti me bothë menon. Mirë, shkojna Blim Bytyqi. Po? Blim Bytyqi punësohet gjysmë orari, si kamarier në kafiqin Kalabria. Ke thonë që e rregullon me Zefin, ti ke thonë që ke mirë me to, apo? Në rregull është, në rregull, vazhdo tjetrën, e kryun atë punë. Qysh, a s'vetna për kurgjë në këtë farë shpia? Bo, Filikuz, vazhdo Bajram. Tutje! Besim Bytyqi, për periudhën e ardhshme fiskale, duhet t'i zvoglojë shpenzimet e studios për 30 për qind. Kjo arrihet lehtë, e kom idenë, që prej punës e largon Sefedin Mjekiqin, apo siç e quaj unë Dini, dhe kjo besoj është në rregull. Boll gjynah Dini. Një more po i pa shpirt. Qysh more s'po t'dhimet, s'po t'dhimet Dini. Ftyra e studios është njeri. O Bajram, vazhdo bre pash zotin edhe ti, mos u përzi, Dini ashtu kështu s'ka marrë rrogë që tre muj s'ka marrë. Leje burrë, se ashtu kështu kam pas me qitë pi pune, vazhdo. Po mendon që e kom pas shumë lehtë, a? Deri sa kom marrë këtë vendim, shumë e kom pas vështirë. Po vetëm njerëz të mëdhaj marrin vendime të mëdha. Kalojna tutje. Vazhdo Bajram. Shoqa Xhevrije Ahmetdajra. E ashtuquajtura Xheva, ka me punu të njëjtat punë si deri me sot, por do të paguhet me 100 euro më pak. E lartpërmendra nuk ka të drejtë me lëshu punën, as nuk ka të drejtë ankesë në këtë vendim. Ja, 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 unë punën e lëshoj, s'lejoj me lujt me mu, bre, me di që ku me di qa bot. Zonja Xhevrije, ki kujdes qysh sillesh me kryesuesin e mbledhjes. Kadal Bajram, kadale se ti, prej neve po lyp me bo sakrifica plot. Veç ti s'po sakrifikon kurgjë hiç. E bash. Shoku Besim, vetëm ta përkujtoj, pak kohë më parë, Bajram Bytyqi sakrifikoi më së shumti. Thashë publikisht dhe fjalën do ta mbaj deri në fund, nuk do ta godas Xhevrinë n'bothë në asnjë moment për këtë vit fiskal. Sakrificë më të madhe nuk ka. Ja çka është është, sakrificë e madhe. E, a, a u kry qetash? A përfundove mbledhjen? A nuk kom kohë për këto budallakina, Bajram. Kom punë, kom u taku me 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 Fatos Krasniqin. Qysh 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 e përfundove mbledhjen? Mbledhja tash filloi, ne folëm vetëm për kushtet individuale çka duhet mi plotësu ju. Tash kalojmë te kushtet e përgjithshme. Ha, e çka janë këto kushtet e përgjithshme, hajde. Sa i përket kushteve të përgjithshme për kursimin në shpenzime të pakontrolluara të ujit, po ashtu edhe të rrymës, ju ndalohet të gjithë anëtarëve të familjes së Bytyqit pa përjashtim Që të lahen më shumë se një herë në javë. Qysh? Një more a? Po normal, secili prej juve duhet me caktu veç një ditë kur lahet, edhe ne vendosim plan atje edhe nuk ka ma shumë, veç një herë në javë. Besoj që jemi për krejt, kush është për, a ka kundër, s'ka kundër, a ka abstenime, s'ka abstenime. Normal që je për, se ashtu shtu një herë n'muj lahesh. Mirë, po bona që s'kom dëgju. Vazhdojmë te pika tjetër. Te kursimi i ujit edhe i rrymës. Asnjëri nga anëtarët e familjes Bytyqi nuk ka të drejtë të lëshon ujë në banjo përpos kur ta bën nevojën e madhe, kuptohet. Kurse për nevojën e dytë apo siç e quaj unë nevojën e vogël, urinon, lexon joshurën, nuk keni të drejtë me lëshu ujin. Vetëm nëse 10 hera urinoni apo pshurrni, atëherë keni drejt me lëshu, ose nëse 10 persona marrin pjesë në urinim. Besoj që jemi dakord. Bajram. Kush është për? Kundër, abstenime s'ka, kalojmë te pika tjetër. O Bajram, a kryve? A kryve mo se nuk kom kohë për këto budallakina merr vesh, kom takim me Fatos Krasniqin o burrë. Normal që ti nuk ki kohë, po s'nuk ki as në kry çka kom une. Çka ki ti në kry, budallakina? Kolegë e dëgjuat, kjo është fyerje ndaj kryesuesit, unë detyrohna me ndërpre mbledhjen, të gjitha vendimet jo marr, ju faleminderit për pjesëmarrje. Ja, do të... Hej! Hej! A je more normal, po më tute, çka je more tu bo këtu, çka janë këto tesha? Çka je... A je shpërngul këtu, a çka? Jo, be, përkohësisht veç. A je tu bo hajgare me mua, çka Jo, je? Jo! Jo, jo, s'jam tu bo hajgare, po kjo më qiti pi banesës dhe s'kisha ku me flet, fleta qëtu. Pse të qiti pi banesës, ça u bo? Po, kurgja be për një problem të vogël, shumë i vogël, u kon. Çfarë problemi i vogël? Po, e kisha harru plinin n'kallë dhe o me po sa shpejt kanë ardhë zjarrfikësat, a, hallall i koftë. Zjarrfiksat. E ki djeg banesën. Kadale be, kadale, se pe bën të madhe, ke kall banesën, se kum kall banesën, veç pak te piki ka marrë flakë, ormani gjys, perdet, televizori u shkri, kurgja, s'ka sens ajo. Qysh more sen, po ti gjysën e banesës e përmene? Mirë, çka e ki plan me bo këtu? Çka do me bo? Ishalla s'je tu menu m'u shpërngul këtu. Po, veç isha vesh njerë, veç t'ishe kthy, edhe tani kishim me folë, a bën? Ah, ah, po, bën, veç a din, unë po shkoj pe pi një kafe, po vi n'vete një herë, e kur të kthehna a din të lutna, du mas pari me të pa vesh, masanej teshat krejt palume në valixhe, valixhet mshefi dika, se po çohet po vjen najkush, e a din kjo është studio muzikore, veç me ta kujtu, ne? O kri, Hajt. pishti krejt në banjo. Do me thonë, shfaqja, qysh e kuptova unë, koka me tematikë të luftës. Djalo, ku je pa zotin që gjysë ore jemi ka i pres me dy kafe? Qa, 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 fal. Hajde, dhe mo, hajde të kafe. O, e, Më fal, më fal, se kom ditën e parë të punës. Pa zotin a je normal. Leje bre Fatos, leje. Qysh am? Leje bre se paska ditën e parë të punës djalin. Leje. Djalin jo, po babën këty po lyp ka me t'ja. E, leje bre. Po kush e ka maru ka zgath, qysh jam i bone këmishës? Qe? Më fal bre, po jo baba, po vllon e kom fort hajvan. Ma bile bile është kry, kryetari i shoqatës të hajvanave në Kosovë. Shike dhe. Më fal, se s'tash vjen kafja tjetër. Le që koka i ngath, po edhe i paftyrë krejt. Le, le tash Fatos, hajde të kthehemi te shfaqja që ka thu që je tu e bo regjinë. E, çka po të vyn prej meje? Kqyre, shfaqja është fantastike. Mm -hmm. Ma i pari fillon si komedi. Mandej kadal kadal kthehet në dramë. Tani apet kthehet në komedi, e në fund përfundon si tragjedi edhe vynë disa efekte të armëve. Bile është për historinë e Kosharës. Jo na kështu, jo ata ashtu, apo kupton, këtë këto, edhe e di që ti mundesh me bo këtë punë të efekteve të zonit, unë e të njofte edhe ta di kapacitetin çfarë e ki. Bile është një skenë, veç sa më me ta tregu për ilustrim, prej tana unë ndëgjohen po. krisma. E që këtu më vynë efektet e pushkëve që mi bo ti. Dolby Surround. Po, qashtu që. Qysh pe shoh nuk s'paska pare. S'paska pare? Dosti jem. Ti janë teatri e ka lyp pare, për pare shkon filma në serial. Këtu dosti jem, por nuk është krejt keq se kjo shërben shumë për CV. Bile, bile edhe dy biletat e kisha dhonën për premierë. Mos bën hajgare. Dy bileta. A je sigurt? Ti e paske menën me m'bo qerak, more, ti e paske menën me nxerr vitin. Dy bileta. Çka o kjo puna juj kështu që, që krejt vinë te unë si me pas kon naj far shoqate humanitare. A din, qyre, ti se ti do sene nuk i din, po edhe unë i kom ato të mijat, për shembull sot duna me qitë mikserin pi pune. Cilin? Dinjina, atrashina? Po ata moti është dash me qitë prej pune. Kurrë nuk kom pa njeri që mos me pas kokërr veshi për këtë punë edhe me punu mikser. Kjo veç te na ndodh. Shumë bre koke bo negativ. Paç shnetën se paret bohen. Çka jeni bo more vlla krejt si doktora veç shnet po m'ofroni. Secili ma doktor se tjetri. Po ku ka shnet pa pare, o Fatos o. Hajt par zotit se pare nuk ka gjithçka në jetë. Urime puna, shimi edhe punojmë. Kalo mirë. Ka shkoj kë? Shkoj. Po la kafën mëra. Hm, super, ama mu që të kafe. Jo, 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 mos tani, që ta bi një tjetër, s'e kom bo për ty. Ka lidhje. Le, le, grun, le ta pin kafen, çka ka lidhje, a ke bo për to, jo, hajt burr. S'e kom bo një për ty. Mm, mm, s'po më pëlqen, shumë sheqer i paske qit, as di qa i paske qit. Qitma një tjetër, tëth. Mm. Qa pat kjo që shkoj kështu? Apo na jep naj pare? Po çfarë pare more pash familjen Fatosi. Kjo është asi artisti me varianta, asi në mes të rrjetave të marimangave, asi e, tri hije që po na ndjekin, u. E di, asi artisti kom dalë një një dhe ditë me njënën. Le, pa i që ti pash familjen, po. Of, lume ngom. Duna me qitë Dinin prej punë, bre. Besom që nuk po kom asnjë mundësi ekonomike me e majtë me rrogë. S'po di. A, po të kuptoj. Po të kuptoj besom që mu konë që kjo firma jem, unë që tash edhe vetën e kisha qitë prej punës. Fiks. Të qysh, çka duhet, duhet, apo? Qashtu është edhe kërkush nuk ka çka me të thonë, është krizë. është normale, është normale, Po? a është normale, se dyqysh krejt botën e ka kap inflacioni. Shoqnia është shoqni, e puna punë, duhet me kuptu këtë sen, po, po më vjen rëndë, bre. Po më vjen shumë rëndë, bre, me i thonë. A dhe s'po di, a s'po di as qysh m'ja thonë. Ti din, mundesh dhe do t'ja dalësh. Që unë jam Dini. Hajde. Din. Ngam situata qashtu që... Qashtu është situata. Oh, jo, bre, se s'po di qysh m'ja thonë. A di çka, a di çka, qu po shkojna në studio pe, pe kryj me qëtë nxehtë. Hajde pe kryj me qëtë nxehtë. Diçka. Dije që sot është dita ma e mira për me bo ti këtë punë. Pse koka është dita ma e Hajde, mira? hajde në studio, si të hinë mrena e merr vesh, çka po Qu ma mirë ta kryna me qëtë rrugë. Tuman kuqe moj bel ma bën me sy. Çka janë këto tesha? Çka je tu bo Din? Po le be shef mos më vet se jam rras mut dej në fyt jam rras. Hej hej mut je ti gjithmonë dej në fyt je mut. Po ti ti nuk bën me i vjerr teshat brek këtu në studio. Ani mos me qit se ndrydhen shef. Po çka me bo be shef qashtu më erdh puna, çka me bo unë tash? Qysh t'erdh puna, a je normal bre Din? Për a je normal nuk bohet ky sen? Po më ka qitë ajo pronarja prej banesës, pa i bo sen të zotit, hiç kurgjo s'i kom bo. Sen zotit s'i ka bo hiç kurgjo, veç ja ka kall banesën, kurgjo. Po ku kam faj unë be, ku kam faj unë, ku e dit se plini merr flakë qaq shpejt, ku e kum dit unë? Mirë de mirë, mirë, hej, mirë tash, në rregull është, po E çka e ki menën me bo tash Din? Me i terë qëto tesha. Masi t'i tersh teshat, çka e ki menën me bo? Ah, hiç s'e di aty, hiç s'e di. Besim, mos harro për çka ke ardhë. Koncentrohu, ti mundesh. Din. Ngom vllau jem. O shef, fol be shprehu se dostat për qat punë janë, shprehu, që të për që të Po, po, Haj. Që s'po di qysh me ta thonë. Ti din, mundesh dhe do t'ja dalësh. Ka ndodhë do sene kohëve të fundit, din. E di, e di, shef. Edhe qët muj s'kena rroga, po. E di, hajt be se, ja, e bëj dyqysh, e çoj mujin aty. Din! Merre mikrofonin, merre rekorderin edhe shko te fazani mi marrë do krisma t'alltisë. Se na vynë do krisma, ja 20-30 krisma merre. Hajt! Besim! O, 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 shef, u kry kjo punë. A ban veç t'i teri teshat tani shkoj. U bo, hajt, teri teshat. E, qashtu se pak Po, çfarë terni teshat, more kapi heki këtu tesha, heki teshat, çoj ka dush, çoj... Çoj se me, me, me bo marrë dikush në studio, s'ja çon mallin e studios, o, o, din. O, shef, unë s'kam ku i çoj, unë s'kam ku rri. Merri këtu tesha, edhe çoj, çoj te unë, hajt. Çoj te unë, flej në dhomë ditës, derisa të bënaj zgjidhje, hajt. O, shef, ta o, losh, këtë... O, o, bol, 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 çon, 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 çon! Kena m'u knaq bashkë, shef. Aj po mirë. Cili hajvan e lëshon ujë Xhevrije, çka je tu bo Xhevrije? Dal more Bajram, se më tute, qysh çka je tu bo banjën pe laj. Xhevrije, a i kqyr ti rregullat muri që aty a i kqyr? Jo, po nevojën e kish bo dikush. Nevojën e e vogël e ka bo Xhevrija, di ti dallimi mes nevojës të vogël e nevojës të madhe, apo do me ta demonstru, që ta S'ki nevojë, s'ki nevojë Bajram, po shulja krejt e verdhë ke, e verdhë. Xhevrije, ujë lëshohet kur është ngjyra e morme, a u morëm vesh? Veç me pshty njeri, një herë ju me të parën shht, E lëshon një ujt. A ke në mbledhje ti Xhevrije? Po, te blini kesh ujt ngat. Edhe, a i po masa që i morëm? A po do me morë masa rigoroze ndaj teje? Jo, jo. Xhevrije, mos ndodh mo. U kry, Bajram, u kry. A ke mirë? A ke mirë? O djalë, ça po pëshpërit be, fol të madhe se kurgjo s'po të ni. Ka shurdhu, a ecën? Ka shurdhu, më rëgë njëri, hajde ecën. O, o djem, o djem, ku jeni tu shku, o djem? Po sa ja nisëm na be? Xhevrije, surpriza, këqyre shka të kom ble, këqyre shka të kom ble, me kredi e kom marrë, a? Këqyre, mushet bërllog, veç e ban këta, mshelet. Po, Shumë ma lehtë, ma e përdorshme, teknologjia e fundit kineze është, domethonë, s'ka nevojë me munu shumë, edhe është në dore, tap, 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 tap. Ja, Bajram, Bajram, përnime që tash nuk moj ma, nuk moj! Krejt sene çka janë për pastrim jetu i hek, Rrogën ma ki ul nuk moj! S'moj! Xhevrije bre! Mirëdita! Erdha une, qysh jeni, a jeni mirë? Ça ki bre Kali, ça po bërtet? Edhe qysh hini këtu ma s'pari? Mirë, mirë jam, faleminderit, ju qysh jeni? Ja, sot u ardhë erë e mirë që ka m'u kry qikjo Po ditë. çfarë miri? Djalo, qysh hini këtu, shka po lyp me këta kufera? O, mirë jam, qëtu une në kauç kam me nejtë, faleminderit shumë, edhe mos u merakosni për mu, hiç! Çfarë hamam kauçi bre ti ki me fluturu tash prej këtuhit edhe ti edhe qëta kuferat e tua, po merr vesh? Faleminderit shumë që ma keni bo një zgjidhje derisa ta gjej një ven, a? Edhe Besimit kurrë s'kam ja harru, hiç, kurrë! Ai nuk o veç shef i mirë, ai edhe shok i mirë o. Ai është shok i mirë, ai është kreten bashkë me ty e dyve kom ju myt, a po merr vesh? Ja, ja, une përnime nuk moj me punu me katër mashkuj kurrë. Ama Xhevrije bre! Ditën e mirë, ditën e mirë! O Kali, unë atij kretenit tem i kom thonë me të largu prej punës, krejt. E ai le mo që s'ka largu prej punës, po ai të ka pru edhe në shpi. Axha Bajram, unë po shkoj n'studio se i kom do punë. Edhe teshat p'i lo njëherë qështu, kur të vi tani shpartalloj. O ty e kryt kom me ta shpartallu, a merr vesh edhe ty edhe atij kretenit tem. O, o, o Bajram, o Bajram, o, o ka... O. A kryve Bajram? A, a u qëtë, ngom, o ngom bre burrë se nuk po kom kohë me fol, që tash merr vesh, merr vesh se s'po kom kohë me fol, o burrë i fortë se jam zonë me punë. Po veç përkohësisht kom me nejt bre. Veç përkohësisht, dy, jo, jo, jo bre, dy, tri dit, dy, tri dit, maksimumi, maksimumi më ka thonë. Hajt, hajt, hajt burrë qetësohu, hajt tash se jam zonë, hajt, tung. Fatos, më fal, më fal burrë, po s'po vllau jem i madh i Bajrami, shyqyr që nuk e njeh. Mend ti qet. A a e ngojmë? Hajde çoje. A okej. Që pak. Hajde maksimumi po lshoj. A është mirë? Jo, po doket, super mirë. Kësi krisma të mira, veç luftën 99-ën e i kom ni, mos me të rrejt edhe 2001-ën, në luftën e Preshevës e Bujanocit, kësi krisma ka pas, hallall të koftë. Super. Mirëdita! Hajde din, çka ka? A i kryte qato krisma? A i qite eho! Po po, i qita eho, krejt i kryva unë. Nëse nuk i ke qit unë i ndreqi mos tani! Po thom, nëse nuk i ke qit, i qes unë mos tani për atë punë. Ky le që s'kish vesh për muzikë, po i short koka kejt. O din. Din. Hajt Besim mos u mërzit ama qatë s'e di, se kom prova në teatër. Më, ka edhe ma keq. Unë e njof një fotograf, i Francës është, i verbër edhe fotografon. Kur ai mund me fotografu, pse ky nuk, nuk mund me miksu, burrë? Se prova kom teatër, faleminderit shumë, hallall koftë për punën. Veç vazhdo qështu. Fatos, mos tani se unë për një, një minut e kry, ti hajde për një orë gati e ki. Qa pat more Fatosi? Diqysh a ke po folke po s'unike sen? A i kanë gjithë dhëmbët a shka? A nga bajke, qështu bajke? Që i mora do kësi? Ue, kështu që kë? Si me dalë për e na farë filmi. Thuni për zotit Vishkulla, shkojmë në një vend më ekskluziv këtu s'qenka. A jo. Zotri Vishkulla në fakt pat qef me ndejt me një vend ma të rëndomtë. Dikun ku dalin njerëz të rëndomtë edhe po don me ni atmosferën e vërtetë. Qy qy, po. interesant. Hm, urdhoni, urdhoni. Au, sa vend i mrekullushëm. Si quhet ky? Kalabri quhet. Ah. Okej, uluni, unë po vazhdoj me stafin edhe po i porositi pijet. Më fal, çka pin zoti Vishkulla? I like one Turkish cafe. Çka po thot? Kafe turke. Ah, po. okej. Okej, uluni, uluni. Uluni. Mirëmbrama. Mirëmbrama. Kush është shefi këtu? Unë? Po mendoj me dokumente, kjo është shefi i vërtetë. Okej, shumë mirë. Këqyre, a po shihni atë personin atje? Mm. A? A, ai mafiozi? Qaj, këqyre, ai në kom me vëmendje, ai është shumë person i rëndësishëm, apo kupton? është miliarder prej Amerikës, edhe është shoku jem i mirë. Prej tij varen shumë sene në këtë qytet, besa dhe shtet. Kështu që shërbeni sa ma mirë që mundeni, a u kuptum? Kështu, e, ti kush je? Urdhno? Po mendoj kështu ka shpia, të kanë lënë emër mbiemër. Unë jam Enis Haxhiazem Kërcylli. Haxhiadem Kërcylli. Jo, Haxhiazem, Haxhiazem Kërcylli. Ah, e gëzofsh. Ngo mirë ti djalosh. A po shkon te tavolina jote mos mos sill këtu nëpër objekt vërc mërc vërc mërc? Ti je met me më kallzu mu qysh m'i shërbi unë mshterive të mi, ha? Ti je met me më kallzu, ti mos më rri përmas. Jo, jo, veç fluturoni ti bashkë me atë miliarderin që ku dera. Mm Hajt. A të thash kush është shefi? Po, ty të tha Zoja mos rri përmas. A sa për Zojën, për shoh që moti se pas ka vizitu këtu ATK-ja dikush. Që, që, e, të më rëshko te tavolina jote, apo një që po thëm. Ja rrin si njeri, ja fluturoni piktuit. Ti djalosh, qysh be? Okej. Ti, mshele, qaq. E nive mëre, qyri me kravat. Ky u bo me na kallzu neve qysh mu sillna me myshteri. Puta madre. Ma Katarina, non insultare, per favore. Hajde, basta. Ma basta. Po është zotën a përshe. O shef, shka be kjo miksetë e shurdhaft, as zoni s'pi del as kurgjo. Mirë, mirë. Ani, që tash ti ki taman arsye të rëndësishme për me qitë pi punës. Ku ki pati mikser të shurdhaft? Mirë e ki. O Din! O Dino! Jam tu t'qitë prej pune! O shef, vallaj që tre saat jam tu punu, kurgjo as kurgjo s'po del. Jom lodh pasha zotin po shkoj në shpi mo. Hajde, hajde, hajde se po shkojna bashk! A je në shpi tu shku? Po! Hajde! Ke punu shumë sot Din! A? Falni, a bon pagesën të lutna? Që une? Jo, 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 të lutem, unë e paguj, mos ashtu. Tri gjysë. Po. Që, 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 që pasna harru çantën atje. Më falni, po më keq. Shkruj be, i bi paret në sani? S'na lën shefin. Që urdhno? Faleminderit. Që veç ti thaj? Jo, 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 jo. Për ty janë, bakshish i ki, bakshish. Kafja kishtë qenë shumë e mirë. Faleminderit. Faleminderit shumë. Okej. Hajde, urdhoni. Më fal, zotni, zotni. Bilsham. Çka don ky? Po du ma lëshu që dorë se do në ma thy. Edhe e kena harru sta. Kur dashtë të më pagun. Oh my god, të gjitha qenë kanë këtu. Sa djalë i ndershëm. Lëshoja dorën. Shkruja një çek të zakonshëm Dafin. Për ty. Faleminderit. Let's go. E more hajvan, ke tu ta thy dorën. Po dash ma dhonë mu kuletën, unë ja kisha dhonë. O, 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 buldozer, kjo është dhoma ditës, nuk ki me flejt ti këtu, a merr vesh? Qa ki be Bajram, unë e pendresi ti po ma prish qështu? Ti ani, ej, anin, anin ti, s'ki me flejt këtu ti, kjo është dhoma ditës, buldozer, o! Besim, Besim, rrogën a p'ma kthen në 300, a e lash punën? O, unë nuk ta kum ulë rrogën, as nuk muj me ta ngrit. Shko ankoju këtij Kristit. A po merr vesh ti a jo, a po merr vesh ti s'ki me flejt mo Qyre bre qysh i ka sillesh me djalin, leje bre leje se veç 2-3 ditë ko me nejt, edhe derisa të bën zgjidhje. 2-3 ditë, a me lon këto 2-3 ditë, ky mo kurrë prej kësoj banese nuk del, shëjë more që edhe mos, mos, mos ma shtoja more venin dhomë ditës. O Besim, a pi fol be pak? Rrogën a e kom 300 a 200 po du me dit. O Bajram, o Bajram, leje bre se boll vend ka në banesë. Qysh more vend banesë, po nuk është problemi i banesës, këqyrja barkin, këqyrja, këqyrja barkin, këto devallt s'mujnë me ngele, mo familja bytyqi edhe ashtu mezi që ka siguru ekzistencën. Ej, a po nin? Pra të mirë e ki, Bajram, shumë mirë e ki, që rren, dije, bukën duhet me bo në kazan teshat ku i zi. Nuk ka shans zgjedh hiç, ky këtu s'rrin. Unë e pe shoh që qëtë familje nuk koksha i mirëseardhur. Mirë që ma në fund diçka u kuptum, domethonë që ti a... Përgjigje po du, 300 a 200 rrogën, përgjigje more po du. O, prit në ren, prit në ren, a po sheh që po munohemi zgjidh problemet një nga një. Po çfarë zgjidhni problemet? Ha, atmosferë e vërtet familjare po ju kallzoj. Gjithë qështu ju pafsha, tu bërtitë, tu piskate. Deri poshtë në rrugë jeni tu ni o vlla. Oj Filikuz, Çka i ka bërë more këto, a nuk je deri në dhejtë në punë, a? Besim, kom punu kur kom punu. E kom kry me të punu me. Blen, mos thuj që të kanë qitë prej punës. Kanë, e kom lonë vetë. Qysh, qysh, vetë e ke lonë? Lash. O, me qëto dur të mija, ta Bajram, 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 ka dalë, Bajram, ka dalë. Veç pak, veç pak. Qëra. Që që, e, e, ko në vjedhe ti, ko në plaçkite për këto para? Veç pa një ty. E. Blen mos mi le durt blen kështu hajde të përqafi ti je bytyq ti je gjak bytyqi o blen Bajram, a ma bon rrogën 300 euro? 300 gje bruto e ki 300 dhe ta shko bëne gati një kazan me pasol se do të me ngi dinin do të me ngi o ty të ho bucki buc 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 qëllove o Bajram bytyq ti je bytyq ti je bytyq bytyq Kurgjo s'jam tu kuptu, hiç në qëtë familje. Tre vllazni. O Bajram bre! Xhevrije rrogën ta kum kthy 300 euro, kjo do me thonë që edhe vetit ja kum hjek ndalesat. Tre vllazni. S'po lypi shumë, veç pak jetën unë me rnu Me knu mu dashunu, në yje me vallzu Kjo jetë është shumë e shkurt, o për me çu me halle Ma mirë me knu me zo, ja me kcy naj valle Ja myti, qyti, naj krypi.